Alarmi kuq, ulen temperaturat, parashikohet një mot ekstrem, ja çfarë thonë sinoptikanët. Franca jug perëndimore është në një alarm të kuq, moti për shi, të dendur dhe përmbytje, ndërsa banorët po lajmërohen të shmangin daljet e panevojshme nga shtëpia. Meteo France parashikon rreshje shiu jashtëzakonisht të forta. Zonat e Gjithashtu Nord janë gjithashtu në alarm portokalli të motit për nivele të rritura të ujit të lumenjve, ndërsa nga Vargmalet Pirenei ka rrezik orteku. Këto rreshje parashikohet të sjellin dalje nga shtrati të prenjve dhe lumenjve dhe mund të çojnë edhe në rrëshqitje të dheut. Përmbytjet parashikohen të prekin veçanërisht lumin, gavë dhe oloron, si dhe nive. Deri më tani nuk ka patur ndonjë raportim të incidenteve të përmbytjeve, ndërkohë që në disa zona janë pezulluar shërbimet e transportit shkollor si mas paraprake.